Roli i asambleistit i nënvlerësuar nga subjektet politike. Më 22 tetor të këtij viti qytetarët e kanë mundësinë që të zgjedhin anëtarët e kuvendeve komunale dhe kryetarët e komunave për mandatin e 6 të qeverisës lokale në Republikën e Kosovës që prej pas luftës e këndej. Në këto zgjedhje qytetarëve ju janë servuar 7000 emra për të votuar për asamble komunale. Nga ta ka edhe emra që kanë përvojë në disa mandate, por ka edhe nga ata që për herë të parë futën kësaj gare, shkruan Gazeta e Re. Por nisur nga ofertat e subjekteve politike me kandidatët për asambleist komunale, a ka përmirësime të ofertave të këtyre kandidatëve nga herët e kaluara dhe sa është i vlerësuar roli i asambleistit? Sipas njohësve të çështjeve politike në vend, çdo gjë ka mbetë e pandryshuar sa u përket premtimeve dhe ofertave elektorale. Kurse sa i përket rolit të asambleistëve, ata thonë se ende listat janë format që bën kalkulime kuantitative e jo kualitative. Njohësi i çështjeve politike Dimal Basha tregon për lexuesit e Gazetës e Re-së një numër i madh i qytetarëve kanë abstenuar nga angazhimi drejt për drejt në politikë dhe rrjedhimisht në të gjitha listat ende mungojnë kapacitete intelektuale që mund të jenë ndihmë për qytetet përkatëse. E dyta në shumë lista gjen njerëz të pandershëm dhe kjo është bërë gjithashtu me shkakun e vetëm që të mbushin listat dhe të shpresojnë votën e familjarëve të kandidatëve. Pra, listat ende janë format që bëjnë kalkulime kuantitative, jo kualitative dhe prandaj gëzojmë listat të dobëta që rrjedhimisht do të përkthehet në asamble të dobëta. E fundi, qytetarët duhet të jenë shumë të kujdesshëm në përzgjedhjen e kandidatëve sepse përgjegjësitë janë të mëdha dhe çfarë do përzgjedhje dobët do të rezultojë në qeverisjet e dobët të qyteteve të tyre, ka thënë Basha. Analisti Florim Zeça ka theksuar se duke u bazuar në zhvillimet e fushatës së deritanishme elektorale dhe ofertave të subjekteve politike me kandidat për asambleist komunal, çdo gjë ka mbetur e pandryshuar përse u përket premtimeve dhe ofertave elektorale. Sigur se herve të tjera dhe kësaj radhe kandidatët për asambleist më pak janë të përqendruar në programe politike, më shumë në oferta megalomane të pakapshme dhe të paralizueshme për një mandat 4 vjeçar. Për dallim nga kandidatët e subjekteve politike, kandidatët e pavarur duke të jenë më realist në qëndrimet dhe më të përmbajtur në premtimet e tyre. Shkaku i roli dominant të kryetarëve ndaj asambleve komunale, roli asambleisëve gjithnjë më shumë është duke u bërë i pafuqishëm dhe vler pak. Ndryshe në rrethana normale duhet të ndodhte kundërta. Kryetarët e komunave do të duhej t'u jepnin llogari asambleisëve për të gjitha projektet, lëvizjet buxhetore, dhënien e tenderëve dhe investime në të gjitha segmentet e pushtetit lokal, është shprehur Zeça. Kurse analisti tjetër Faik Krasniqi konsideron që në këtë fushat jemi duke dëgjuar premtime abstrakte për të mos thënë të kriposura, e që sipas tij kjo fushat zgjedhore, sikur se edhe fushata tjera, kanë shumë çka të përbashkët me festën e 1 prillit. Nga shumë kandidat për asamblist komunal po dëgjojmë fontan dëshirash, nuk janë as pak reale me atë që mund të realizojnë, tepër të egzageruara dhe nuk kanë fare dallim me herat e kaluara. Bëjnë oferta thjesht për efekt të votash, sikur edhe këta kandidat për asambleist janë infektuar nga politikanët më të vjetër nga partitë prej të cilave vijnë. Dhe qytetarët e Kosovës me të drejtë kanë humbur shpresat nga kjo klasë politike dhe është më e arsyeshme që nuk besojnë më në premtimet e tyre të gënjeshtrave. Partitë politike dhe kandidatët duhet të jenë përgjegjësë dhe të dukshëm për qytetarët, për interesat dhe kërkesat e qytetarëve. Por tek ne, partitë politike dhe kandidatët janë të urritur atë shumë për pushtet sa që qytetarin e njohin vetëm gjatë fushatave zgjedhore dhe pas zgjedhjeve qytetari nuk ekziston më për ta, pohoi Krasniqi. Kujtojmë se sipas ligjit përveç qeverisë lokale, asambleisti brenda kompetencës së tij ligjore ka më shumë hapësira për ndihmuar në zhvillimin e komunës dhe përmirësimin e jetës së qytetarëve. 1. Mundësi për komunikim të drejtë për drejtë me qytetarët. 2. Sigurim të informatës mbi kërkesat, problemet dhe rekomandimet e qytetarëve. 3. Mobilizimi qytetarëve për çështje avokuese. 4. Përfshirje qytetarëve në proces të buxhetimit. 5. Mundësi për shtrirje të ndikimit të anëtarëve të kuvendit të komunës. 6. Mundësi për rritje të mbikëqyrjes së punës dhe ekzekutivit. 7. Mundësi për rritje të mbikëqyrjes së zbatimit të investimeve kapitale të tjerë. Këto e të tjera janë në kompetencë të asambleistit.